Problemi qëndron nëse je shtet, se nisat e shteti, meru me të fortit që ke në burg, me ata që trafikojnë drogë, me ata që vrasin, me ata që porosisin vrasje, me ata që të urdhërojnë, pasi të kanë të siguruar ca vota në lagje, të urdhërojnë dhe ti nuk mundësh as të shkarkojsh drejtor, as të emërojsh drejtor, madje dhe policë. Se dhe autori i aksidenteve të para 3 ditëve në Durrës, për fat të keq, ishte dhe ai një ushtar i grupeve kriminale, për të cilin koha do ta tregojë dhe hetimet se sa shefa ishin telefonuar nga krerët e grupeve kriminale për të mos ndëshkuar ai mostër dhe shumë mostra tjerë që kanë dhunuar Durrësin për 10 vjet rresht që nuk ka patur polici shteti dhe nuk ka pas polici qarkullimi. Dhe nga një bisedë që kam bërë me një polic shumë të vjetër, që është në prag pensionit, më tha, kur do të vit dita të hiki, tha, vetëm pensionin më ban. Sepse s'ka turp më të madh, tha. Nuk shkon do të hinsh në X lagje apo në X lagje, se direkt sa po të shkojsh, tha, i thonë të fortët, futi i telefon Basirit që të largohet nga zona. Se janë njerëzit tanë duke kry detyrat. E kupton ku ka rritur sistemi i policisë dhe i burgjeve. Unë, absolutisht në mënyrë kategorike, do të vazhdoj të them deri kur unë t'jem bindur ndryshe, që drejtori i ri i policisë është një djalë i mirë, një oficer i mirë, karriere, që e ka ngjitur shkallët e karrierës me zotësi, realisht. Dhe uroj që të bëj punë të mira. Edhe kur fillon të bëjnë ndonjë punë mirë, ja lexojnë për keq. Por, du të kemi parasysh një diçka. Ja bëj publikisht. Të mos ketë shumë besim tek teknologjia. Teknologjia, më së shumtit në shtetet e vogla si Shqipëria, nuk flas për atje ku ka standarde rrugësh, autostradash dhe infrastruktura. Atje kryen rol teknologjia shkëlqyeshëm. Se nëse ta jep teknologjia e ka prit në zan me ai, atje ke daljet në autostradë. Kurse këtu teknologjin ta manipulon individi, salla e drejtimit e komandimit. I them të mos heq dorë nga integriteti dhe personaliteti i policit, profesionist, që nuk shitet dhe nuk blihet. Se vetëm ata të qesin në dritë të diellit në raport me fenomenet negative që ka shoqëria. Unë kam bindje absolute se ajo është djalë i mirë dhe oficer i mirë. Nëse e merr peng politika dhe i afron nga këto projektet 100 milion apo 400 milion euro, të cilat politika nuk i bën në shërbim të komunitetit, po i bën për të vjedhur, për të grabitur, sepse ne e dim tendrat e sistemeve ku bëhen tek grupi i strukturuar kriminal, të cilën e kanë akshi e ka akuzën e drejt për drejt grupi i strukturuar kriminal. Atje bëhen tendrat e teknologjisë, nuk i bën drejtori i policisë. I them drejtorit përgjithshëm të policisë, të ruhet nga tendrat e teknologjisë, sepse atje bëhen për të vjedhur, jo për të ardhur ndihmë policisë. Ata që nuk trajtojnë janë policët bazë, 95% organizatës, të cilit ja kanë kushtuar jetën atij profesioni dhe për të cilin luftojnë dhe për të cilin kanë rënë 235 dëshmorë të policisë së shtetit. Te që u kujtuan sot me rastin e ditës së dëshmorëve.